Prokuroria e Gjirokastrës përmes një deklarate zyrtare ka sqaruar se Kostandin Xhuvani nuk ka qenë personi akuzuar për kanosjen me armë të tre shtetasve në Gjirokastër, pasi ai nuk ishte prezent në atë qytet, por ndodhej në Elbasan. Nga veprimet e timore të kryera rezulton se shtetasi Xhuvani në kohë që pretendohet se ka qenë në Gjirokastër dhe ka kanosur tre shtetasit, si dhe ka qelluar me armë në ajër, ka qenë në Elbasan. Kjo vërtetohet nga kartela mjekësore e Spitalit Psikiatrik të Elbasanit, në të cilin ai është dërguar pasi kishte konsumuar shumë alkol. Fakti që ka qenë në Spitalin Elbasanit provohet nga kartela mjekësore, si dhe nga stafi mjekësor. Sipas kartelës mjekësore, shtetasi Xhuvani është paraqitur para trupës mjekësore në datën 25/4/2014, në orën 17, pra në të njëjtën ditë dhe parafërsisht në të njëjtin har kohor kur pretendohet se ka qenë në Gjirokastër, thuhet në deklaratën e prokurorisë së këtij qyteti. Ndërsa Ministria e Brendshme ka sqaruar se pasi prokuroria pushoi çështjen ndaj Kostandin Xhuvanit, është bërë anullimi i kërkimit nga policia të këtij shtetasi. Gjatë kohës që ky shtetas ka qenë në kërkim policor nga organi i prokurorisë, nuk është vendosur mas sigurimi ndaj këtij shtetasi. Ndaj dhe mbështetur edhe në udhëzimin e Ministrit të Brendshëm me numër 56 fraksion 1 të datës 27/5/2013 për përdorimin e burimeve të informacionit, marrjen, administrimin, verifikimin dhe vlerësimin e të dhënave nga policia e Gjirokastrës në datë 27/5/2014, është bërë anullimi i kërkimit të këtij shtetasi për kalim të afatit policor, thuhet në deklaratën e lëshuar nga Ministria e Brendshme. Kostandin Xhuvani, djali ish deputetes Luiza Xhuvani, është akuzuar nga Prokuroria e Tiranës për vrasjen e 4 shtetasve mëngjesin e së martës. Partia Demokratike në një deklaratë dhënë nga kreu i grupit parlamentar Edi Paloka tha se Xhuvani ishte mbrojtur politikisht, pasi ai ishte një person i shpallur në kërkim nga policia që në datën 26 prill të këtij viti, por nuk ishte marrë asnjë mas për arrestimin e tij. Duke mos e arrestuar djalin e deputetes së Partisë Socialiste, Paloka tha se kryeministri i vendit Edi Rama i kishte dhënë atij imunitet.